Hafiz Gagica, veprimtar I viteve të 80-ta, I përndjekur nga regjimi serboslav. Në Gjermani, kryesisht në Stuttgart e rrethin, Hafiz Gagica u aktivizua në organizatat shqiptare, duke krijuar lidhje të ngushta me figurat kyçe të kohës si Lezet Gërvalla, Jusufin Bardoshin dhe Kadri Zekën. Hafiz Gagica është njëri ndër prijetarët dhe themeluesit kryesor të lidhjes demokratike të Kosovës në Evropë, është bashkëthemelues I Fondit Humanitar të Ahenit për Kosovën në vitin 1990, si dhe themelues I Fondit të Republikës së Kosovës në maj të vitit 1992, që njihet si fondi I 3%-shit në kuadër të qeverisë së Kosovës. Si kryetari I degës së lidhjes demokratike të Kosovës për Gjermani dhe kryetari I kolegjiumit të degëve të LDK-s në diasporë, që nga viti 1991, Hafiz Gagica është angazhuar për afirmimin dhe arritjen e pavarësisë së Kosovës. Gjatë asaj periudhe është shquar si koordinator serioz brenda vetë LDK-s në relacion atë dhe mërgat, dhe bashkë me adhetar të shquar arriti që LDK-ja të ketë rreth 380 aktive dhe 15 në degë vetëm në Gjermani. Në dhjetor të vitit 1990, Hafiz Gagica hapi zyrën ndërlidhëse të Republikës së Kosovës në Stuttgart. Ajo ishte zyra diplomatike që ka luajtur rolin kryesor për koordinim ndërmjet Prishtinës dhe mërgatës shqiptare në Perëndim. Zyra e Kosovës në Stuttgart e udhëhequr nga Hafiz Gagica arriti të jetë njëra ndër shtyllat më të forta të shtetit paralel të Kosovës në periudhën më të vështirë të okupimit klasik të Kosovës nga vitet 1990 deri në vitin 1999, si dhe në vënien e kontakteve dhe relacioneve politike Kosovë-Gjermani. Hafizi vuri kontakte serioze me të gjitha nivelet e shtetit gjerman, duke filluar nga komuna Stuttgartit deri në nivelin e Bundestagut gjerman, Ministrisë së Jashtme dhe Kancelaramtit. Hafizi ka organizuar disa takime në nivelin më të lartë shtetëror gjerman për presidentin e Kosovës, Dr. Ibrahim Rugova. Hafiz Gagica ishte ndër organizatorët dhe themeluesit kryesor të grupeve guerilje në Shqipëri në vitin 1991, që më vonë I udhëheqi Heroj Sali Qekaj, njeriu më I afërt I Hafizit. Në vitet 1993-97, kur bëi fushat kundër presidentit Rugova, Hafiz Gagica ndërmori një varg veprimesh në përkrahje të liderit historik të LDK-s dhe shqiptarëve të Kosovës. Me angazhimin maksimal arriti që në disa kryeqendra të Evropës perëndimore të organizojë dhjetra protesta e demonstrata me fotografi të Dr. Ibrahim Rugovës në kërkim të pavarësisë së Kosovës, në të cilat merrin pjesë nga 20.000 deri në 100.000 veta. Jemi mbledhur këtu jo në mitingje të nacionalizmit, po që t'ja përcjellmi botës kërkesën dhe mesazhin ton, të zgjedhjes së çështjes së Kosovës pa dhunë dhe me mjete demokratike. Dhe këto nuk janë signale të zbehta e të artikuluar, po vullnet e vendimi kosovarëve të shprehur me referendumin për Kosovën e pavarur, po edhe me zgjedhjes shumë partijake të majit 1992. Kjo është rruga e trasuar dhe udhëhequr me urti nga presidenti ynë, Dr. Rugova. Për opcionin ton paqësor kemi përkrahjen dhe mirëkuptimin e pjesës dërmuese të bashkisë ndërkombëtare. Prandaj, apeli ynë drejtuar miqve tanë këtu dhe vendeve të botës është të na ndihmojnë të evitohet konflikti I përgjakshëm që po kanoset. Si kombi qytetruar, duam t'i japim shans punës e dijes e jo hanxharit e luftës, derisa dhe puna jone e zellshme në vendet ku jemi në botë e dëshmon këtë. Adhetari Hafiz Gagica në qarqet e ngushta politike, por edhe në opinionin e gjerë njihet si njeriu më besnik I politikës së Dr. Rugovës, e këtë përkushtim e ka dëshmuar në rrethanat më të vështira që po kalonte Kosova dhe presidenti Rugova personalisht. Është aktuale çështja e Kosovës me këtë rast, sepse nuk është e pa
nuk është e rastit ajo që 60.000 shqiptarë të bëhen apo 80.000 sipas vlerësimeve tona, mbi 80.000 shqiptarë të bëhen në një qendër kryesore të Evropës, ku tash për tash dominon politika, industria të tjera. Në vitin 1999, kur filloi bombardimi i pozicioneve serbe nga NATO, kur presidenti Rugova u mor peng me dhunë në arrest shtëpiak nga policia serbe, Hafiz Gagica, me ndihmën e zonjës Donika Grvalla, ishte i pari që bëri publike se Rugova është marrur peng nga pushteti serb dhe organizoi njësër takimesh në institucionet ndërkombëtare për lirimin e presidentit Rugova. Edhe pse sot është i marrën peng nga policia dhe ushtria jugoslave, i sigurt që ai me mendje dhe bindje është në mesin tuaj dhe në kërkesat tuaja, t'ju përshëndes në emër të tij. Sot jemi të buar si pjesëtar të kombit i cili në fund të këtij shekulli po masakrohet, vritet, po shpërngullet me dhunë, po bëhet përpjekje për të humbur identitetin e tij. Jemi të buar këtu në mes të Evropës për të kërkuar nga ndërgjegjësia e civilizuar e bashkësisë ndërkombëtare në mbështetje konkrete në kohën më kritike, jo vetëm për kombin shqiptar, po për demokracinë, për lirinë njerëzore, atë evropiane dhe Shtetet Bashkuara të Amerikës. Jemi të buar këtu që të falenderojmë Aleancën Veriatlantike, që të falenderojmë Shtetet e Bashkuara të Amerikës, Bill Clintonin, të falenderojmë Gjermaninë në krye me kancelarin Schröder, të falenderojmë Anglinë në krye me kryeministrin Blair, të falenderojmë Francën dhe veçanërisht falenderimi ju përket ushtarëve të Aleancës Veriatlantike, të cilët kanë vënë në rrezik jetën e tyre për të mbrojtur civilizimin, për të mbrojtur virtytet e demokracisë, për të mbrojtur një popull më të vjetër të Ballkanit. Ajo çka po ndodh sot në Kosovë, pjesa e veçantë i drejtohet opinionit ndërkombëtar, organizatës Kombeve Bashkuar, që urgjentisht të marrin masa për lirimin e presidentit Rugova, i cili është marrë peng në radhë parë për të përqarë shqiptarët si nga. Dhe së dyti, për të manipuluar me bashkësinë ndërkombëtare, e cila ka vendosur që të jetë në krahun e drejtësisë. Presidenti Rugova në deklarimet e tija për opinion ka thënë shumë qartë në intervistën e 3 prillit marrë nga Der Spiegel, revista e njohur javore. Ato jenë bindjet dhe programi i shqiptarëve që 10 vjet të shkuara. Prandaj, Rugova si një nga liderët më shuar të kombit shqiptar. Politika e Rugovës orientuar në Shtetet Bashkuara të Amerikës dhe në Evropën është obligative për botën e civilizuar që të sigurohet jeta e lirë atij. Le të jetë ky takim i sotsh një shembull i afrimit mes vetë dhe një mesazh për gjitha forcat ushtarake dhe politike për koordinim, bashkëpunim, bashkërenditje dhe orientim të kombit drejt pavarësisë dhe çlirimit definitiv të vendit tonë. Shumë e quajtën Ibrahim Rugova i diasporës. Hafiz Gagica ishte dorë e djathtë e presidentit Rugova në aktivitetet politike dhe diplomatike në Gjermani, diasporë e Amerikë. Sot emri i zotriut Hafiz Gagica nuk është thjesht pjesë e historisë së mërgatës shqiptare. Ai është simbol i angazhimit, i përkushtimit dhe i rezistencës për liri, demokraci dhe pavarësi.
Vepra e zotërit Hafiz Gagica është dëshmi se Mërgata Shqiptare ka pasur dhe ka njerëz me vizion, zemër dhe përgjegjësi shoqërore që kanë kontribuar në ndërtimin e Kosovës së lirë dhe demokratike.